انك تكشيل سكوتر تشعر بكتير جداً ليوم من يهى حديث وصلتنا برفاتي صلى الله عليه وسلم اي تيلي نفلت نفاتي اتي فرسا فلت نشبالية që i zbritet ati. Nga Abdullah ibn Mesudi, Allahu qoftë i kënaqur me të, transmetohet se një burr e pyeti profetin sallallahu alaihi wasallam, duke i thënë ja Rasulullah, ayu al-a'mali uhibbu ila Allah. O i dërguar Allahut, cila vepër është më e dashur tek Allahu? Ai u përgjigj الصلاة في وقتها نمازي نكونتي نتشمتين تيثر الصلاة في أول وقتها نمازي نفذي من نكوشتي مباس بوري يثوت ثم أي بو مباس يثوت بر الوالدين رسبكتيمي ذي مرسيليا كارشي برندر بوري يثوت ثم أي مباس يثوت الجهاد في سبيل الله përpjekja në rrugën e Allahut. Pra shohim këtë burr prej shokëve të profetit alayhis salam që bën një pyetje shkurtër por se të drejtë për drejtë, dhe që tregon për fikun, pra kuptimin e saktë të fesë së tyre, dhe që ishin njerëz të thjeshtë, pra pa komplikime. Pyesnin që të mësonin dhe që të punonin, pra që të zbatonin këshillat e profetit Ram dhe me to të hynin në xhenet e lartë të ruashin prej zjarrit. Pra dëgjojmë se pyet cila është vepra më e dashur tek Allahu. Me çfarë nisi profeti Ram? Tha namazi në kohën e tij. Për këtë Allahu i larësuar thotë në Kur'anin Besnik, duke na urdhëruar gjithë besimtarëve, thotë hafidhu ala salawati wa salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Kujdesuni për të gjitha namazet, në veçanti për ato të mesit, të qëndroni për para Allahut, pra me drejtësi, me përulje dhe me bindje kashiti. Dhe sa nama, ajete kuranore në cilat Allahu subhanahu wa taala na nxit për kryerjen e namazit, për përkujtimin, për kushtimin në të, edhe për përuljen, edhe për qëndrimin në të. Pra që ta kryejmë namazin në formën më të mirë. Dhe gjëja më e rëndësishme në namaz, çfarë ishte namazi në kohën e dur, pra sa po hynë koha ti të falesh me gjemati dhe muslimanve. Dhe sigurisht, profetit Selam thot, sallu ke me rajtu mu një salli, falu një sishme kemi partë falim, pra mëson namazin e profetit Alej Selam, nga të këbiri këtë starë dhe këtë selami dhe e imiton ato dhe sigurisht, profetit Alej Selam zinton të që të fajtë namazin në fillimin e kohës e ti. Kjo sepse dhe gjuam që është vepra më e dashur të këllahu subhanu tala. Edhe në i hadith tjetër thua se profetit Ram ka thënë puna e parë për cilën do të pyetit do t'ja bëgari robit ditën e logaris, ditën e kemetit, është namazi. Nëse namazi pra ka rezultat pozitiv, atëre të gjitha veprat do të gjykohen pra në varësi të namazit. Sepse namazi është shtylla e dytë dhe më e rëndësishme janë mbas tauhidit, pra mbas veçimit të Allahut me adhurim. Më pas dëgjuam se ishte birrë lualidejn, pamirësia, respekti, bindja, kashi prindrëve. Pra prindrit të tu, robi Allahut, janë sebepi dhe shkaku që ti ke ardhë në dynja. Ndaj Allahu subhanahu wa taala në Kur'anin Fisnik, mbas tauhidit të ti, na ka urdhruar që ne të jemi të mirësjellshëm dhe të bindur dhe pamirësa ka shqiptarëve kur thot wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, ka gjykuar dhe urdhruar Zoti yt që mos ta adhuroni tjetër përpos ti dhe ka shqiptarëve të silleni me se me mirësi dhe me mirësjellje. Dhe thot nëse i arim pleqëria ata të dy apo njërin prej tyre, ti mos i thuaj atyre as uf, dhe mos i vrasht kash i tyre. Thot wa qul lahum qawlan karim, dhe thuaj atyre fjalë fisnike, fjalë bukura. Dhe në ajetin tjetër thot wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, si do lutesh për ta? Thuaj o Zot, mëshiroj ata të dy siç u përkujdesën për mua kur isha i vogël, kur ishin pa fuqishëm,
kusht lau, kusht shplau, kusht usheu, kusht mbuloj natën, kusht ju smure, kusht ti soli ilashet, kusht qoj të mjeku, prindit e tu pra. Ndaj prej gjunave të mdaj, Allahu subhanahu wa taala shfar, ka vendosur bas shirkut, pra bas ortaksis në adhurimin e ti, ka vendosur mos respektimin dhe mos bindjen ka shqipyrja. Edhe atër, nëse kur prindit janë jo besimtar, edhe ndoshta të nxisin që ti të bësh shirk, të vendosur ortak Allahut, gjë për cilën ti nuk je urdhëruar, për të ndaluar Allahu nga kjo, prap shfar thot, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi ad-dunya ma'rufa. Nëse ata të sforcojnë ty, pa të detyrojnë që ti të vendosësh mua ortak, gjë për cilën ti nuk ke detyri, pra nuk ke lejin prej meje, thot fala tuti'huma, mos ju bind atyre, pastaj thot wa sahibhuma fi ad-dunya ma'rufa, por se në dynjë do të shoqërohesh me ta me pamirësi. Pra edhe nëse i ke i dhujtash, pra nuk bie e drejta e tyre ka shqipte. Ndaj thot për mesra, thot, la'në Allahu men la'në e walidi. E malkon Allahu atë që i malkon prindit e ti. I tha di kush për shok dhe oj drujë Allahu, kush e i që i malkon prindit. Tha ropi, tha e malkon, tha shokun dhe vlajnë e ti, dhe a i, shfar, i e malkon prindit dhe shokut ti, dhe ky i malkon prindit. Pra u bërë ati shkaktar që shoku i të të malkoj prindrit e tu. Pra ndaj thot, e ka malkuar Allahu ato që i malkon prindrit e ti. Dhe e përmbylli duke thëmë që vepra e tret me ndashur të këllat. Për tala shfar është el gjihad o fisë mille. Pra është lufta për pjekja dhe sakrifisa në rrugën e Allahu së mandara. Pra Allahu qfar të krijoj ty, e fali shpirtin, dhe Allahu të dha edhe pasurin. Dhe pas këtyre shfar, kërkoj tregti me ty. Thotë Allahu rasuar, inna Allah ishtara min el mu'minina, anfusahum wa amualahum bi enne lahumul gjenne, ju katiluna fi sabilillahi, fi sabili, fa jaktuluna wa jaktelun. Vërtet Allahu thotë bleu prej besimtarve, shpirtrat e tyre dhe pasurit e tyre në këmbim të gjennetit. Të luftoj dhe në rrugën e ti, të vrasim dhe të vritem. Pra, kjo është tregtia dhe ujdia që Allahu kërkoj prej teje. A i që e shetë shpirtin e ti dhe pasurin e ti për Allahu subhanahu wa taala, qëfar? Ky është a i që thotë Allahu, festem shiru bi bej'ikum alladhi bay'tum bih. Wa dhalika huwa al-fawzul adhim. Ndaj përgëzoni me akt që të blerjen që dhe të besin i të përmbushni, dhe kjo është fitoria madhështore. Pra, a ka shpërblim më të madhë se robi të biri shahid në rrugt Allahut, të luftoj për të lartësuar fjallin Allahut së më talë, nëse këthehet, këthehet me fitore dhe me triumf dhe me plash lufte dhe ka përhapur fjallin e ti dhe ka lartësuar fjallin la ila illa, e nëse vdes, shfar, bije martir, pra bije shahid në rrugt Allahu subhanahu wa taala. Dhe dijen ajetet dhe hadithet e shumta për vlerën dhe pozitën dhe shpërblimin e madh që ka shahidi në rrugt Allahu subhanahu wa taala. Çfarë thot? La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Thot mos mendoni se ata që u vranë në rrugt Allahut janë të vdekur, thot. Përkundrazi, janë të gjallë tek Zoti i tyre, çfarë yurzaqun, furnizohen. Dhe thotë me selam, vërtet të të shpirtrat e dëshmorve, të shahidve, janë thot në gushat e zogjve të gjelbër, në gjenet, ku hanë thot nga frutët dhe nga mërësit e gjenetit, ku të dëshirajnë. Ti mendon se a i ka vdekur, a i është i gjallë dhe po furnizohet në gjenetit e larta. Dhe profetit Sallam në tregon dhe thot, i thot Allahu së patala shahidit, thot kërkojnë, i thotë Allah, thotë më këthej prapë në dynja, thotë, pra më këthej shpiti, më këthej në dynja, thotë, që të luftoj prapë në rrugën tënde, thotë, dhe të bje prapë dëshmor, e prapë, e prapë, e prapë. Pra ku shikon që fa është shpërblimin e madhë që Allah i ka rezervuar ati në botën tjetër. Edhe thotë se shahidit, me pikën e partë gjaku që i delë pra nukë të Allah, që bje nga trupiti, i fshie i gjunat dhe a i shikon vendin e ti në gjenet. Edhe që fa është shahidi nuk sprovohet në varin e ti. Pra është i përjashtuar nga tre pyetjet e varit.
thot si Ibrahimini, i mjafton atyre për sprosis proftot, vringëllima e shpatave dhe gjaku që shef do më thonë, ku lufton në luftë Allah s.w.t. Dhe shehidi, qfar? Varoset dhe qefinoset me robat e tia dhe i falet gjenazja. Pra i qfar shpëton nga sprova e varit, nga ngushtimi varit, nga lahtaria e varit. Dhe ditën e llogarit qfar? A i do të ndërmjetsoj për mbi 70 e kusur prej familjarëve ti, që kam vdekur në tauhid. Pra që si kam vendosur Allahu të ortak. Dhe do të jepen atij 72 hyrje pra në xhenet. Elus Allahun pra, na bëj dobi me këtë hadith, na bëj për atyre që kujdesen për namazin e tyre dhe falin atë në kohën e duhur, dhe siç e ka thënë profeti selam, elus Allahun të jemi bamirë sa ka shpirtin dhe për së gjalli dhe për së vdekuri, ka thënë për së vdekuri të mbash lidhjet farefisnore siç i mbaje gjatë jetës së tyre. Pra me familjarët dhe të afërmit e tyre, edhe të bëjmë dua pra për ta të jemi për atyre shfar që të bëjmë në selam kur dhe zbiri ademi i ndërpritën vepra vetëm se në tre raste vetëm se shfar kur lejnë sadaka të rjeshme apo ka lejnë diturit dobishme që përfitohet për saj apo nëse ka lejnë një fëmijë devoshëm që lutet pra për të pra të lutem inshallah për prindin tanë të vdekur e për gjyshit tanë dhe lusë Allahun që mos të na e marë jetën pa luftuar në rrugën tij ose me pakta ti kemi folur vetës që me e luftu dhe me usforcu dhe me u përpjek në rrugën e Allahu subhanahu wa taala. Lusë Allahun na mëshiroj ne, babalarët tan, babalarët dhe babalarët e babalarëve tan, me e bëjë përfundim të mirë, të na ruaj nga ndëshkimi i zjarrit dhe të na shpërblej me xhenet e lashta. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. Subhanallahi wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa barakallahu fik.